Zëri zemrës së trëndafilit, stereo spase. Mbi dhehun tim mbretëron errësira, e keqja dhe padrejtësia. Të gjitha llojet e insekteve shëtitin në përfletët e mia dhe qëllimi i tyre është që të më grabitin ushqimin, të më shnderojnë dhe në fund të më vrasin. Kur vinë tek unë, hakriten, ndërkryhen, ndërsehen si të tërbuar. Secili prej këtyre insekteve mund të vërë dorë mbi ushqimin tim dhe mbi jetën time. Çdo ditë e çdo natë vinë dhe më pickojnë farën, herëherë më kupusin nga ndonjë fletë. Kështu shëmtohet e tërë bukuria ime. Disa prej tyre ngrejnë folet mbi fletët e mia dhe më rëndojnë aq shumë, sa që nuk ka mundësi të marr as frymë. Ndalojnë edhe rrezet e diellit që të mos vinë deri tek unë për të më ngushulluar. Njeriu që është më i dashuri për mua, më afrohet me gëzim të më marr për të zbukuruar tryezën dhe krahrorin. Por, kur më gjen të venitur për insekteve, ikën duke më lënë përsëri në mjerim. Unë, mbreti i tërluleve, dhe me i dashuri për njerin, sot po shtypem për insekteve. Unë që jam lindur dhe rritur për njeriu dhe për njerin, sot ai nuk mund të më gëzoj, aso nuk i gëzojem ati. Jam i shtypur, i ndrydhur, më kanë kacafytur, sytë më zgurdullojnë dhe smarë do të frymë. Jeta ime është një skëtere vërtet dhe unë vetë një i dënuar i përjetëshëm i kësaj skëtere. Këto mjerime dhe këto vuajtje, cila lule i ka duruar? Asnjë. Po unë, a do t'i duroj? Unë që kam luftuar për shumë kohë me dimrin e pamëshirshëm dhe me çdo armik tjetër pa pasur as pak frikë dhe i shfryr vetëm nga një duf, vetëm nga një ideal të ruaj lirin time. Unë pra sot duroj këtë robëri? Unë që ri në krahrorin e çdo njeriu të mbaroj i skllavruar në kthetrat e insekteve? Unë që u uaroj kujtimin e përmallshëm të dashurve dhe që u ngjall nostalgjinë e plegjve për kohën që shkoi vajti? Unë pra tani të shkoj të mbulohemi gjallë në dhe? Unë t'i zbukuroj me gjemba kryet e virgjëreshave që janë munduar të më rritin me duart e tyre të bardha dhe të më ledatoj në gjirin e tyre tërmusht, dimër e verë. Në ditë dielli dhe ditë shiu, në kohë të mirë dhe në kohë të mvrejtur, këtë poshtërsi mund t'a bëj një lule tjetër, por jo unë. Jo, o insekte të tërbuara, në krahrorin tim mbaj zemër burëreshe dhe trime, zemra ime re dhe zëri saja është liri, liri. Ky zë është 1000 herë më i fortë se zëri zemrës dhe i shpatës tuaj, o armiq. Zëri zemrës time është zëri njerëzve, është zëri të rinjve. Ky zë buron nga thellësirat e shekujve dhe jehona e tij ka për të ndier për jetë jetëve, se ky është urdhri natyrës, ky është urdhri drejtësisë. Ideali i zemrës time, që është ideali për liri, do të plotësohet, do të njëmendësohet, sepse për mua është gati kurora e natyrës dhe gjiri i virgjëreshave. Shkëputur kjo pjesë nga kurora e rinisë. Stereo spase.